e Amerika e para, sa i përket mbështetjes së Shtetit Bashkuar të Amerikës ndaj Izraelit. Dhe një numër i madh që kanë qenë mbështetësish të president Trump, që janë edhe sot mbështetës, një prej tyre Tucker Carlson, që është më i artikuluar, le të themi, por edhe Meghan Kelly, Candace Owen, një numër i madh intelektualesh publik në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë absolutisht anti-Izrael, kundër mbështetjes që Shtetet Bashkuara të Amerikës i japin Izraelit, sepse ata e shohin interesin e Shtetet Bashkuara të Amerikës të lidhur thjesht dhe vetëm me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe jo me vendet e tjera. Dhe ata mendojnë që Izraeli i ka rënë qylit, i thonë në Shqipëri, riding, se s'kemi term tjetër, i ka rënë qylit duke përfituar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe natyrisht ata kanë nxitur një narrativ ku përfshihet tani edhe Steve Bannon e shumë të tjerë, kanë nxitur një narrativ e cila ka lëshuar rënj Nick Fuentes, një djalë i ri tjetër, që ka lëshuar rënj në opinionin publik në Amerikë. Natyrisht që presidenti Trump mbetet ende figura qendrore, kryesore e MAGA-s, sepse është përpjekur t'i balancojë dhe t'i ekuilibrojë dhe të gjithë këto rryma brenda MAGA-s t'i mbajë të balancuara. Për shembull, nuk ka hequr dorë as nga Mark Levin, nga njëra anë që është një fanatik pro-izraelit, as nga Tucker Carlson që është një anti-izraelit nga ana tjetër. Pra ai është përpjekur që t'i mbajë të ekuilibruara palët. Sa do të mundet t'i mbajë deri në fund, kjo mbetet për tu parë, dhe në mënyrë të veçantë në zgjedhjet e ardhshme të ndërmjet. Për të vazhduar në këtë linjë, unë mendoj se në rang ndërkombëtar ka pasur një keqkuptim shumë të madh për atë që MAGA është. Në qoftë se do flasim me republikan të thjeshtë ose dhe me drejtues republikan, po themi që janë më afër me terenin, me bazën e partisë e tjerë, dhe unë pata rast të takoja disa në takimin e fundit të IDU-s në Washington, ata do të thonë këtë gjë. Nuk ka ndonjë ndryshim të madh të bazës republikane nga koha e Reaganit sot. Në thelb, të njëjtat gjëra që besonin në atë kohë, besojnë dhe tani. Besojnë tek paqja nëpërmjet forcës, besojnë te tregu i lirë, te ulja e taksave, te shteti i vogël dhe rregullimi etj. Me radhë. Është e vërtet nga ana tjetër që koalicioni që presidenti Trump ka ngritur përbëhet nga republikanët klasik, përbëhet nga libertarian, nga konservator social, nga pjesa izolacioniste, po themi, po që nuk është shumicë në këtë koalicionin MAGA. Unë e kam thënë që në 2016, kur gjithë thoshin ky Trumpi tashi që do vi do të rregjë Amerikën, do t'i vë rrota dhe do ta çojë nuk e di në një cep të botës, pa u përfshirë në punët se ç'ndodhen në arenën ndërkombëtare. Nuk është izolacionist. Presidenti Trump shumë herë është sjellë si një republikan tipik, por duke bërë atë që thotë. Problemi ka qenë me republikanët e tjerë që nuk kanë bërë atë që ka bërë edhe për gjatë fushatës elektorale, ka dhënë këtë lloj perceptimi. Unë mendoj se ka qenë më shumë çështjet brenda Amerikës, nuk do të jetë si Biden. Ajo duhet të jetë afërmendsh që një president i zgjedhur nga një popull do duhet të ndjekë interesat e atij popullit që e ka votuar. Unë mendoj që problemi këtu është nuk të riqen dot. Perandorit nuk të riqen dot pa diskutim. Në momentin që ai është një politikan që duhet marrë votën e një grupi shumë të gjerë të popullatës. Dhe ai ta krijoi këtë. Kështu që aty është presidenti më i votuar ndonjë ke interesa botkuptime të ndryshme, por perandorit nuk janë OJF. Pa diskutim dhe bëjmë një workshop si mendoni për këtë. Ty merren vendime për mbjetesën e gjithëve aty që janë brenda. Ka mënyra se si funksionon shteti dhe perandorit. Në mënyrë shumë më të komplikuar që edhe fatkeqësisht ngjan sikur asnjë president nuk e ndryshon dot. Një president mund të japi disa supe sistemit, ta godas për ta qentruar, por interesat janë aq të mëdha. Pozicionimi është aq i fortë në gjithë botën me baza, me mbikëqyrjen që i bëjnë rendit në cilin ne jetojmë. Ne blejmë diçka, na vjen përmes një anije që kalon në një ushtri që nuk kanë ndjekur interesat e shtetit. Që nuk të riqet dot në perandori. Dhe një koment të fundit për këtë gjë për ta mbyllur. Ndaj në këtë aspekt ky koalicion shumë i madh ka një lider që i bëri këta bashk. Të tjerët i gënjen mendja, unë jam shumë dakord. Lideri është presidenti Trump. Një këtij koalicioni. Të tjerët i gënjen mendja që jo MAGA është ku diun Tucker Carlson që paguhet nga Katari apo të tjerë. Nick Fuentes ku diun një neonazist që ka një podcast. Është presidenti Trump dhe MAGA ka formën e ka thënë Trumpi vet. MAGA ka formën që dua unë t'i jap.
Tani pjesa më e madhe e republikanëve janë në këtë fash që kanë qenë gjithmonë janë ata që kanë zgjedhur presidentin Reagan, presidentin Bush, natyrisht me Trumpin ata rezonuan në atë, domethënë e gjetën veten në atë që po thoshte Trumpi, sepse ai po thoshte një realitet. Këta ishin lodhur këta njerëz nga këto luftra pafund, po jo që duan Amerikën të tërhiqet nga punët e botës dhe të jetë izolacioniste. Duan një common sense. Këto janë fazat pashmangshme, domethënë Gaio Graco në perandorin romake ankoi Roma kontrollon botën, po romakët nuk ka një coptok për të punuar vetë. Domethënë që ka qenë superfuqi e kohës, kështu që është problematike kur dinamikat e marrëdhënieve ndërkombëtare, sidomos kur nisen nga prizmi i realizmit, pa hyrë, sepse nëse jemi realist në dimensionin ndërkombëtar, nuk mund të harxojmë kaq shumë kohë ose të analizojmë proceset e vendimarrjes brenda një force politike. Sepse janë dy gjëra që kanë sigurisht impakt, por aty është një dhomë butonash që të kushtëzon të përgjigjesh interesit kombëtar, jo interesit partijak. Mund të kesh disa nuanca, për shembull Milei e ndihmon në Argjentinë sepse është ideat konservator, Lulën e sankcionon, pastaj e rregullon sapo Lula sheh me sy çik më vëngër Kinën e kështu me radhë. Por ky është marzhi manevrës. Ledhatim ose në një bastun, por ajo është një anije e madhe dhe 4 vjet janë shumë pak për të ndryshuar kursin e një anije kaq të madhe si Amerika. Me që profesor Mema na sulli pak vëmendje dhe e përmbylli teksa tha që çështja e Venezuelës në 6 muaj në vim edhe mund të përkeqësohet, çka mund të sjellë edhe pasoja edhe në vetë në situatën politike amerikane. Çfarë pritet të ndodhë me Maduron? Çfarë ka ndodhur me Noriegën? Çfarë ndodh me Maduron dhe çfarë pritet të ndodhë me situatën politike? Se çfarë ndodh me Venezuelën, tani më nuk është në fazën e Madurës. Bashortja bëhet Jo, unë ndava veç e veç. Çfarë ndodh me Maduron? Pjesa ai është futur në sistem tash. Dhe tani që është shkëputur nga Venezuela, çfarë ndodh me Një detaj Venezuelën? shumë interesant. Pjesa tensionuese do ishte kjo. Maduro dhe bashortja divorcojnë, bashortja komenton American Idol në televizion dark. Se di çfarë doja të thoja me këtë, se kuptova, po të ma përktheje më shqip do ta kuptoja më mirë. Ju e kuptuat? Një fakt. Në Amerikë ka Big Brother, është licencë europiane. Ja, ndihmoj pak, dha Një fakt shumë interesant. Do thoja hint po, Maduro s'po mbi të fjala. doli para gjykatës dhe po I lexonin të drejtat e tij. Dhe u habit aq shumë nga të drejtat që kishte edhe një I burgosur ose një që del përpara drejtësisë, sa I tha avokatit të vet atje, nuk e dija që kisha kaq shumë të drejta tha. Se të burgosurit e tij politik në Venezuelë s'kan asnjë të drejtë atje. Dhe fal presidenti Trump që shkeli këtë ligjin e famshëm ndërkombëtar që ka trembur gjithë të majtën botërore, sot lajmi I mirë është që presidentja në detyrë e Venezuelës ka liruar të burgosurit politik. Kërkoi vendosjen e marrëdhënieve diplomatike me Amerikën. Dhe patjetër, po. Po e tha dhe mentoi çfarë që po në negociata para se sa të merrej Maduro, ishte bërë plani, ishte bërë skenari se çfarë do ndodhë. Nxirnin mediat amerikane prapa skenat, sërish shumë interesante, që ndërkohë që bëheshin negociata në Katar për fatin e Maduros dhe të Venezuelës dhe si do zgjidhej kjo gjë, negociatat bëheshin me zvendës presidenten ato kohë, sot presidenten Rodriguez, dhe ishte aty ku bë ky rapprochement, ky afrim, për të përdorur një term jo të huaj, me zonjën Rodriguez që sot është presidente, sepse është shumë e rëndësishme sërish kjo logjik edhe sot me Iranin, që mirë rrëzojnë Maduron, për çfarë bjen më pas. Dhe është shumë e rëndësishme, tha dhe sekretari I shtetit Rubio, që është shumë e rëndësishme të garantojmë stabilitetin e vendit, ndryshimin natyrisht gradual të sistemit ekonomik e tjerë, lirimit burgosurve politike kështu me radhë, dhe kjo gjë nuk bëhet me njëherë rrëzuam diktatorin të sjellim zonjën Maria Corina Machado që ka marrë dhe çmimin Nobel dhe drejton opozitën atje, por natyrisht është një fazë tranzitore që kërkon disa zhvillime e tjerë me radhë, një mbikëqyrje më të madhe mbi këtë regjimin që është ende në Venezuelë, në mënyrë që të shkojmë tek ajo pikë atje. Dhe kjo ndiqet me çdo regjim. Besoj që tani më ka shumë pak pikpyetje sa I përket asaj që ka ndodhur në Venezuelë. Pra, gjërat pothuajse janë bërë publike.
Kishte një intervistë ministri i jashtëm i Turqisë, i cili e përshkroi qartazi që kjo ka qenë një strategji e negociuar prej disa muajsh. I është bërë propozimin në fillim Maduros, është tentuar që të gjende një zgjidhje me Maduron për ta nxjerrë Venezuelën nga ndikimi rus dhe kinez dhe për të ndryshuar qasin në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe riorientimin e eksporteve të naftës drejt Shtetet Bashkuara të Amerikës. Maduro ka refuzuar, janë bërë negociata në Katar drejt për drejti, Katari ka qenë ndërmjetës. Maduro ka refuzuar, kanë kaluar nga Maduro tek plani B, kanë folur me pjesën shtresën e dytë të regjimit derisa është rënë dakord dhe doli sot presidentja e Venezuelës dhe tha që falenderojmë Katarin për punën që ka bërë dhe që na dha informacionin që Maduro është gjallë. Pra me pak fjalë që